Në ndryshimin e fundit të buxhetit të shtetit u caktua 1 miliard lek për blerjen e dronëve inteligjent, të cilët s'do të përdoren vetëm nga policia për të ndaluar ngjarjet kriminale, por edhe për të pasur një informacion më të plotë për sipërfaqen e tokës së punuar në Shqipëri. Kreu i qeverisë Edi Rama nga Universiteti Bujqësor i Tiranës tha se nëpërmjet tyre do të merret informacion për çdo centimetër tokë të mbjellë. Kemi hyrë në një proces për të pajisur me 3 dronë super-inteligjentë, që faktikisht do ndryshojnë në mënyrë rrënjësore mënyrën se si ky shtet mund të mbledh informacion nga territori, pa pasur nevojë për të nxjerrë asnjë inspektor në rrugë, për të kontrolluar ndërtimin e paleje, për të kontrolluar prekjen e pyjeve, për të kontrolluar prekjen e lumenjve. Me dronët superinteligjent ne do mundemi që në 24 orë të kemi informacion plot për gjithë sipërfaqen e tokës punuar në Shqipëri. Sa i takon bujqësisë, Rama theksoi edhe një herë objektivin për të çuar përpara eksportet bujqësore nga 400 milion që janë aktualisht në 1 miliard dollar, ndërsa premtoi edhe rritje të fondeve për skemat mbështetëse për fermerët. Skema jo vetëm që nuk do të ndërpritet, por do të shtohet në mbështetje financiare. Që nëse sot ne kemi vënë në shërbim fermerëve për naftën, pa akcizë, pa taks karboni, pa taks qarkullimi, 10 milion, në 2025-ën kemi shkuar në 50 milion. Po ashtu kreu i qeverisë foli edhe për prodhime që në disa raste hidhen nga fermerët, ku i këshilloi ata të studiojnë tregun përpara se të mbjellin. Duhet të informohesh përpara dhe duhet shikosh se cila është ose cilat janë kulturat që ty t'japin mundësi të kesh akses. Kryeministri pati edhe një thirrje për të rinj që të mos braktisin Universitetin Bujqësor, pasi sipas tij ky sektor të garanton më shumë të ardhurat se sa një pagë mujore.